Rrug e magistralet pa përfunduara gjithandej Kosovës. Probleme me shpërnsime e borxha janë krijuar për vite në projektet që nuk po përfundojnë kur. Ministria Mjedisit dhe Infrastrukturës, në domenin e së cilës bie ndërtimi i rrugëve, po i ndryshon projektet e pozotohet se po lan borxhet të vjetra për të vazhduar punimet në projektet rrugore. Kësaj Ministria e Infrastrukturës e ka ndryshuar projektin për ndërtimin e rrugës Prishtinë-Pej, segmenti Kijev-Zahaç. Ajo nuk do të ndërtohet sipas projektit autostradë mbyllur, por do të zgjerohet magistralja ekzistueste. Rruga Kijev-Zahaç, si që dhene ne kemi anullu procesin e shpronsimit për shkak se në bazë të planifikimit fillestar ka qenë dikon rreth 8 milion euro e ka përfundu ma shumë se 20 milion euro Komisionit Vlerësuese të Ministrisë Financave dhe pas një auditimi që është bërë është anulluar ai si proces. Tani jemi në diskutim për ta bërë zgjerimin e rrugës ekzistuese për Pej dhe jo realizimin e si që ka shenë e para pora autostradë tipit të mbyllur, sepse dhe mënyrë e si është projektu dhe si është gjithë varianti është problematik, edhe pse rruga ka shenë e planifikume që të kalojnë për terene të pabanushme, kanë bërë një autostradë të tipit mbyllur me zigzake që duket sikur se i kanë ndjek pronat e njerëzve të caktuar edhe jo zgjidhjen teknike më të mirë të mundshme gjatë hartimit të atij projekti. Në ministri kemi projektin e zgjerimit të rrugës ekzistuese, tani do ta modifikojmë pak sepse janë dy segmente në mënyrë që të evitojmë dy probleme të vogla që janë aty, janë varrezat dëshmorëve në Klin dhe është zona, një zonë veçantë aty. Dhe shumë shpejt do ta kemi projektin detal dhe do të fillojmë andaj me procedura për ndërtimin e rrugës. Punimet për zgjerimin e rrugës Prishtinë-Pej përfunduan me shumë probleme vetëm deri në Kijev. Disa kilometra u zgjeruan nga Peja në Zahaç, por 30 kilometra nuk u kontraktuan asnjëherë për shkak të procedurave dhe problemeve me shpronësimet. Në bazë të projekte që e kemi ne, zgjerimin e rrugës ekzistuese, vlera do të bije 900 milion euro. Pra është kostur shumë ult dhe për të njëjtin qëllim. Dhe shpronësimi do të jetë shumë i vogël, sepse rruga ekzistuese është e shpronësuar, vetëm aty disa pjesë të vogla ka nevojë për shpronësim, ku bëhen disa devijime, që është në fillim prej Kijevës në fshatrin Siqev, bëhet një devijim prej rrugës ekzistuese. Opozita shpreh habin se si ka ndryshuar ky projekt. Unë nuk kam pa dokument zyrtar të kësaj ministrie, nëse kjo ka ndodhur përsërisht gabim, sepse nuk mund të merë niveli politik vendime për rrugë regionale ose për rrugë nacionale, por duhet këtë studim. Nëse dhe kontestoni një studim që nuk e përjashtoj, du të adhonsh alternativen bazike, shkencore, kush e ka kry studimin e fizibilitetit për ndryshimin e trases së rrugës Kijev-Zahaç, në ne kush. Sot kanë rru situata dhe demografia edhe e brendshme qytetare. Sot kena një situatë, unë nuk e mbroj konceptin e vjetër të asë rrugë, në asë një rast, kur? Por unë du me po, nëse i ke thonë keq, du me po alternativen. Nëse i ke thonë një elementi, një faktori, një parametri zbën, do të më dhansh arsyen, kjo është punë shkence, teknike, profesioni, kjo punë e projektimit, kjo punë e studimit të fizibilitetit, arsyshmërisë një rrugë, dhe duhet të bëj publik, nëse e kanë rru, në njërë gjithë parametrat e arsyshmërisë sociale, ekonomike, mjedisore, urbane, planifikuse, në jepë parametrat e sigurisë të trafikut, matjet e trafikut,
a ka kry matje. Pastaj parametra tjerë të stabilitetit trullit e shumë qka tjetër trullit, tokës. Pra, nëse këto ka bo, unë jam për, pa do t'i bëj publik. Ku janë? Dhe letë në nxjerë parametrat negativ që ka pos alternativa e parë. Dhe pastaj, mbi bazën e këtyre, ne mund të pajtohme që të vazhdojmë. Pra, në këtë relacion nuk janë, spakut publik nuk janë, nëse imbojnë byllur në shprap gabim, sepse projektet e tila duhet jenë transparente. Shala thot se zgjerimi kësaj rrugë asnjëherë nuk është bërë siç duhet. Edhe në atë konceptun nuk kam pa studim të mirëfillt dhe këtë rrugë nuk përflasën e thët shkenca e infrastrukturës e rrugëve, dojnë studim dhe këto që i thash më herët nuk i kam pa. Prandaj, mund t'jenë se mund mos jenë, jenë shumë parametra tjerë që duhet të inkorporohen. Si ministri, për mu kanë gabun hapin e parë kur kanë bon shkrirjen e ministrisë e mjedisit dhe të planifikimit hapsinor me Ministrinë e Infrastrukturës, kjo është dështimi i parë i kësaj qeverie. Pastaj Ministria e Infrastrukturës në nivel komplet infrastrukturën është bartë përgjithësia të një zavendës minister, i cili në relacionin e përgjithshëm shihet që ka shumë mangësi në menaxhimin e këtij sektori, shumë ekip jashtëzakonisht të ulët, profesional dhe teknik, e pamundur është që këto projekte të zhvillohen me këtë nivel dhe me këtë organogram dhe me këtë koncept qeverisës. Prandaj, dëmet janë për ekonominë. Para mendone, qindra milion euro nuk kanë hyrë në funksion, nuk janë të punë kryesit, nuk janë në shërbim të ekonomisë. Qindra milion euro janë të stopura, të blokuara dhe pasojat janë të gjdo qytetar që leviz në këto segmente, humbjet e kohës, pasiguria, vonesat, transporti modrave, transporti njerëzor dhe pastaj shkolla e lartë si që thashe aksidenteve. Me ndryshimin e projektit bie dhe financimi nga ana e Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim. Durnishi tregon se këto mjete do të përdoren për projekte tjera, ndërsa me këtë punë po merret Ministria e Financave. Kredia me Bergjin për mbi 200 milion euro është ratifikuar në kuvendin e Kosovës para më shumë se 5 vitesh, ndërsa premtohet se punimet në këtë rrugë pritet të fillojnë deri në fund të vitit. Mund fillojnë si vjet në pjesën e dytë vitit ose në fillimin e vitit të ardhshëm. Me Bergjin jemi duke diskutuar që buxheti që ka qenë planifikuar, kredia që ka qenë për këtë projekt të përdoret në një projekt tjetër, për shkak se s'mund përdoret për të njëjtin kur anulohet procedura, Ministria e Financave, përkatësisht Ministri Murati, është duke u marrë me këtë çështje. Sipas gjitha gjasave do përdoret në një autostrad tjetër, kurse për projektin e zgjerimit të rrugës ekzistuese, ose do të gjejmë një fond tjetër, ose do të bëjmë me bugjet tonë. Projekt tjetër i cili nuk po përfundon sipas afatit, e që është përcjell më shumë probleme të ndëruese, është edhe autostrada Prishtinë-Gjilan, segmenti 20 km, Gadime-Bresalc. Jemi marrë me të gjitha lotët, në disa lotër janë zhvillu punimet me një dinamik më të shtuar, në disa ka pas ngesje, sepse ka për shembull raste kur ka qenë planifikum kategoria 2-3-4 dhe në teren ka dalë e kategorisë 7-8 që çmimi është shumë i madh sepse atje duhet të kryen gërmimi me minim. Dhe tashmë pothuajse se kemi shumicën e këtyre problemeve i kemi zgjitur dhe si vjet do të kemi një dinamik shumë të shtuar në realizimin e këtij projekti. Ne do të bëjmë përpjekje që shumica punimeve të përfundojmë gjatë vitit 2022. Nuk mund ta them këtë me siguri të plot, për shkak se ka lëta që kërkesat për punështeset e kalojnë blerë në 10%. Dhe ne ligjëresht nuk mund të arrisim blerë në kontratës, nuk mund bëjmë aneks kontrata me blerë më shumë se 10%. Dhe sigurisht do të na duhet në fund që ta bëjmë një kontrat në mënyrë që ta përmbyllim si projekt, sepse kanë menamet pozicionet
të paralizushme për mënyrën se si janë nënshkruar kontratat me të kaluara. Shala ka kritika edhe për qasjen që ka qeveria për këtë projekt. Po si ka mundësi që çdo projekt që ka qenë të zhvillu, tash e 3 vjetë është bloku. Mund jetë një, 2 gabim, 3 gabim. Ose thumë një vendim gjykate që e ka nalë një projekt. Ska asë një, mbi cilën bazë e nalë projekt. Shqë, kanë kriju grupe, trupa, brendshme, dhe del inspekton prap nivelli politik. S'mundet nivelli politik me morë qëndrime profesionale, inxinjerike, shkencore, ligjore. Për bëjnë trupa se të specializume. Pse s'ka marrë një trup të auditimit nga institucionet pamvarna dhe me dalë me një rekomandim. Ma thuni, a keni pa diku një raport që një trup profesionale, audituse, akademike, ka thonë një fjalë për një projekt. Por, a ka interesim nga qeveria që të vazhdoj autostradën Prishtinë-Gjilan? Që ta mbyllim këtë ciklin e ndërtimit të autostradave, dhe ato janë tri. Në më thonë, vazhdimi nga Brësolë të deti dhe i bardë, vazhdimi nga Besia deri në Mërdore, dhe lidhja dy autostradave, autostradës Ibrahim Rugova dhe Albert Xhaferi nga Dula deri në Banull. Ky segment nga Dula deri në Banull është segmenti më i rëndësishëm i lidhjes së rrjetit të autostradave në Kosovë, rrjedhimisht lidhjes së këtyre autostradave me korridore ndërkombëtare, pasi që Maqedonia e Veriut na ka siguruar që shumë shpejt do ta përfundoj edhe atë segmentin për 12 kilometrave që të lidhët autostrada Albert Xhaferi me autostradat në Maqedoni. Punë do të ketë edhe në zgjerimin e dy magistraleve tjera, Prishtinë-Mitrovicë dhe Prishtinë-Podujevë. Një pjesë e grantëve janë siguru, një pjesë tjetër do të bëhet përmes kredis me Bankën Evropiane për ndërtim dhe zhvillim. Dhe jemi, si me thonë, në fazën finale të projektit detal të kësaj autostrade. Në të njëjtën kohë, ne jemi duke punuar që ta përfundojmë këto kontrata që i kemi në zgjerimin e rrugës Prishtinë-Besianë dhe vazhdimin e segmenteve të tjera në drejtim të Prishtinës. Durmishi nuk mund ta thotë një kohë të caktuar se kur mund të përfundojnë këto dy projekte. Premton se punët nuk do të vazhdojnë pa u kryer shpërndësimet, siç kishte ndodhur në të kaluarën. Por çfarë vlerësimi ka kryetari i Komisionit për Ekonomi, Industri, Ndërmarrësi dhe Tregti, Ferhat Shala, punimet e së cilës kishin filluar mbi një dekadë në qeverisjen e PDK-s? Është vërtet një fazë ose në një periudhë kohore ka pas probleme financiare. Pastaj është ndërhyer me një fond caktuar nga shtetet mike tona dhe ka fillu projekti. Njëta logik, kemi pas probleme në shpërndësim, pastaj në teori të ndryshme të lëvizjes dhe de facto është në të njëjtën gjendje që përsëri pasojat janë tepër të mëdha. Pafësi menaxheriale, pafësi organizative, pafësi institucionale shtetërore me realizu një projekt. Qytetarët nga ana tjetër janë të pakënaqur me punimet që janë bërë deri tash. Vitin e kaluar na premtuan në muajin e 12 me përfundue. Ishim në ministri, na thanë pejonës tonë është e kompletuar me. Kjo rrugë 5-6 vjet i ka që është çështu kjo rrugë. U nisë agim velije sa konkretare ka nisë qka është puna. Smoj me thonë ma në kuës e 10 që kam punu e, bëllë mirë kam punu. Ta shindzoni kuha, ta shvillan apet. Ministria Infrastrukturës synon që të njësë zgjerimin e rrugës Istog Pej Deçan Gjakov edhe vazhdimin e autostradës Gjilan dhe Ujbardh.